Në kuadër të promovimit të kujdesit shëndetësor dhe parandalimit të sëmundjeve, studentët e Universitetit Reald në supervizimin e pedagogëve dhe mjekëve të specializuar italian do të ofrojnë një sër shërbime shfalas për qytetarët këtu në zonën ku ngjendem te kinemaja verore. Teste falas për diabetin, konsulta dhe këshilla profesionale me mjek të specializuar, kontrole dhe vlerësimet të shëndetit oral, këshillim për parandalimin e problemeve dentare dhe shëndetësore. Gjithçka ditën e premte, këtu në zonën ku ngjendem, nga ora 9 deri në orën 20 të mbrëmjes, ndërsa përgjigjet e analizave do të vinë nga Italia dhe do të realizohen me pajisje që kanë ardhur enkas po nga shteti fqinj. Në kuadër të ndërgjegjësimit, por edhe zbulimit të sëmundjeve në popullat, Universiteti Reald u qëndron pranë qytetarëve, ndërsa në datën 15 maj, pikërisht këtë të premte, nga ora 9 deri në orën 20, pranë kinemas verore, në hyrje të Lungomares, do të ofrohen analiza, vizita dhe konsulta falas, në kuadër të workshopit sensibilizues, diabeti dhe shëndeti oral. Në kuadër të promovimit të kujdesit shëndetësor dhe parandalimit të sëmundjeve, studentët e Kolegjit Universitar Reald, në supervizimin e pedagogëve dhe mjekëve të specializuar italian, do të ofrojnë një sër shërbime shfalas për qytetarët. Ftohen të gjithë qytetarët e Vlorës, të cilët të bëjnë pjesë e këtyre shërbimeve falas, nga ora 9 deri në orën 20 ditën e premte. Në rast kur do të evidentohet nevoja për trajtime apo shërbime të mëtejshme stomatologjike, do të hapet kartela përkatëse dhe pacientëve do të ofrohen shërbime falas në ditët në vijim pranë klinikës universitare Reald. Qëllimi i këtij workshopi është ndërgjegjësimi, parandalimi dhe promovimi i një stili jetese më të shëndetshme për komunitetin. Aktiviteti do të zhvillohet me pjesëmarrjen e studentëve të shkencave mjekësore dhe stomatologjike dhe pedagogëve universitar të Universitetit Reald, ndërsa pritet që të jenë edhe mjek të specializuar italian. Ftohen të gjithë qytetarët e Vlorës të marrin pjesë në këto vizita dhe konsulta falas, ndërsa analizat do të kryen me pajisje që do të vinë posaçërisht nga Italia dhe përgjigjja e tyre do të vijë po nga Italia. Shërbimet që do të ofrohen do të jenë teste falas për diabetin, konsulta dhe këshilla profesionale me mjek të specializuar, kontrole dhe vlerësime të shëndetit oral, këshillim për parandalimin e problemeve dentare dhe shëndetësore. Universiteti Reald fton qytetarët t'i bashkojnë kësaj nisme dhe të bëjnë pjesë e konsultave, vizitave por edhe analizave që do të ofrohen falas në hyrje të Lungomares te kinemaja verore ditën e premte nga ora 9 e paradites deri në orën 20 të mbrëmjes.